Vjollë, si është situata pra në vendin ku pati sot një protest të qytetarëve sërb, edhe të banorëve lokal Viriut, mirë për edhe të tjereve që erdhen me autobus nga lokacione tjera? Po përshëndetje na jemi edhe për juve dhe për gjithë shikuesit që po na ndjekin në këto momente. Pra aktualisht jemi në fshatin Rudar, këtu tek barrikada më e madhe krijuar nga serbët lokal tash e 13 ditë. Pra dim këtu gjatë ditës që ka pasur një protest nga serbët, ku sipas tyre kundër deklaratave të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, protesta përfundoi e qetë dhe pa incidente fatmirësisht. Protesta e cila filloi në orën 12 dhe përfundoi në orën 13 dhe pas përfundimit të protestës, tu serbët u shpëndan dhe tani kur po flasim disa orë pas protestës, situata si që po shihet edhe nga pamjet, është e qetë dhe pa ndonjë lëvizje të madhe të qytetarve, përveç disa herë të serbëve lokal këtu të cilët banojnë këtë pjesë. Kjo protest sipas policisë së Kosovës pra kishte pjesëmarrës rreth 1500 persona dhe mirëpoq që protesta që kaloi pa ndonjë incident dhe pra protestës pra gjithçka këtu në fshatin Rudar të Zveçanit është duke zhvilluar normalisht, është situatë mund të themi e qetë, por vlen të theksohet se gjatë protestës, siç raportoi gazetaria kolegja Egzona, u shtua numri njësiteve të forit për shkak për ta monitoruar dhe pa pasur më në kontroll situatën dhe në këto momente që po flasim edhe pse situata është e qetë, mund të themi që ka njësitë të shtuara të këforit, pasi zakonisht kemi parë përderisa kemi raportuar pasi që nga fillimi deri më sot çdo ditë kemi qenë te kjo barikadë dhe kemi parë që zakonisht kanë qëndruar dy vetura të këforit, kurse në këto momente kur ne po flasim, brejmë që përpara me janë katër vetura të këforit. Ne do ecim, do vazhdojmë që t'ja sillim edhe takim më të qartë edhe shikuesit situatën këtu në fshatin Rudar të Zveçanit. Dim pra që kjo pjesë është tek fshati Rudar ku ndodhet kjo barikadë. Kjo pjesë është e tëra e banuar, thëmë për redh, është me shtëpi, të cilat janë të banuar nga serbët lokal, por që në fakt na jem rallëherë shohim që lëvizin këtu qytetarët. Më shpesh shohim lëvizjet qarkullim në fakt veturave që përshkak që kanë tani të pamundur të kalojnë të kjo pjesë të këto barikada cila të qojnë të pikat kuvitare në Jarin dhe Bërnjak, tani si mundësi si rrug alternative në fakt e shfryzojnë këtë rrug e cila ndodhet në të majtën time. Pra shohim shpesh vetura nga kjo anë që vinë dhe kalojnë në këtë pjesë, për shkak që nuk munden më të vazhdojnë drejt, ose dhe vetura që vinë nga kjo anë ku tani janë të vendosura këfori, pra përshohim edhe nga pamjet që për momentin, si që thashë edhe më herët, janë katër njësitë të këfori të vendosura, në krahasim me ditët e kaluara kur kemi pasur më pak njësitë të këforit. Naem, nëse nuk keni ndonjë pyetje, unë po ju lëm me pamje. Mirë blon, fakt Vjoll, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Veriu dhe këto informacionet të tjera të radhës nga dita e 13 e vendosës e barikadave që është bërë mundimshme për se cilën jo vetëm për banorët që jetojnë atë pjesë dhe kanë të